Ushtari i rrugës. Ruga rinin mandali. Kjo për shembull ka qenë si himn atë kohë i gjeneratës. Po kjo ka qenë, po kjo është, kjo bile është ma vonë. Fakt këtë kohë kemi bun vitin 2002 në Kosovë. Në vitet kur na kemi fillu me marrë me muzikë ka qenë shumë vështirë, s'ka pas as radio, s'ka pas as media, për mëne, gjithçka ka qenë e okupume. Kemi pas nëj gazetë, aty këtu nëj revistë. Në cilin vit tha? 95, 96. Kure kongë në porë, ne kemi incizu në vitin 95. 95? Si në zonë sa të shkullës mesme, Gjevde Doda, unë edhe Arbri. E pas taj, mundësia ka qenë shumë e vogël me pas performansa, koncerte. E në Gjakovë, në fakt, ka qenë është taj vetëmi vend në Kosovë që kam pas ma shumë aktivitete kulturore. Shumë e kam dash, ritmin e rrugës e kam dash shumë. Dhe naftëshin, të më dhonu. Ka qenë e vërtet që për neve 97, për flas tash, ka qenë kohë e vështirë, kohë e ronë, munges totale aktiviteteve kulturore, përveç disa sporadike, kështë që po në Gjakovë, Palatën e Kulturës, nëse s'ka bëja si më vukë që ka posa amnin atë po. Ti si e kujton atë kohë, se ti ke reflektu në përmjet muzikës, edhe pse sot nuk e bën të njëjtin send? Qa që nga rkesë është politika, një kemi shembuj si Clintoni, për shembul që është saksofonist. Në mas vitit 2006, në fakt kërëm këthy pe i Londrës, mas studimeve, është hera e fundit që këm pas një mini turnet koncerteve në Kosovë. Edhe nuk është që pa ta vendosë atëherë që s'po bojmë diçka, po ishte koha e tillë që unë nuk theva shumë me vullnet e me entuziazëm prap në politikë, në aktivitet, në PDK, ishte vit kogja interesant, vazhdojshin ka fundi, ishin negociatat e procesit statusit në Vjenë, pritej që me u shpallë pavarësia Kosovës, priteshin me pas gjedhe, unë hyna shumë fellë, si me thonë, aktivitet. Merë është me fushatën zgjedhore që zgjati gati një vit, edhe s'kishte ku, po kështu në menin tam të qajtë se dhe një album këmën zirë. Mirë, a shkruin tekste, se njërë që shkruin tekste, në tesat i mbushin? E vërteta është që mas asaj s'kom shkruit mas tekste, tekste kom shkru shumë, me siguri një atë 250 janë kong, të krejt grupeve edhe kongtarëve të pjesës parë, për thëmë viteve 2000, edhe ma herët, për si do mas 2000 e tutje, zdi jam jetë nëjë kush pa e shkru nëjë kongun në spaku, po ma nejë me një moment veç politika ma ka topit kreativitetin, edhe e kom hek dorë për e asoj pune. Së është që s'kom shkrujt në jarë në isan, po jo më këto 10 vete funit me siguri. Muzika, thot, veçanërisht ajo rap është një loj revoltimi me diçka. Nëse kishe pas koha, e kishe bo një për këtë qeverisin aktuale. Dhe t'lutë ma bëj me njerë. Unë e kom bo... Gati këtë kongë tona kanë qenë revoltim me politikën. Po për aktualin, e nëse kemi ndëgju, kur del albumi fundit? Për aktualin në ngëni sa her dal me full në kuvend, që së është në rima, në mujmi këtu në rima dhe del një album. Kështë dal e bukur, po. Del një album. Qëra, është e vërtet që është një varë evoltime, në thash, repik s'ka qenë zhonri ma i doshtën për mu. Në s'kom gu në atë ko mas shumë të i rap, kom gu shumë lojën tjera të muzikës. Po ka qenë zhonëri maj përstatëshëm me shfaqë, vërevoltën, paknacin, lefin. Edhe e kom vazhdu në pastaj, po karakteri i kongëve tonë në përgjithsi, në kejtë karierën e ritmit rrugës, ka qenë paknacia ndaj situatës politike, sociale, në pjesën para qlirimit, normalisht ka qenë kunder okupimit, e në pjesën mas ka qenë kunder politikës. Po e po është që s'moj me ndryshu kur gjohë me kongë, të një të shajt hi politikë.